Ju e kuptoni se është e thjesht, nuk po hiqet tarifa, po hiqet kryeministri. Pra të jeni mbledh sot. Ju jeni mbledh me heq kryeministrin. Nuk po hiqet tarifa. Tarifa, unë kam thënë që zëvendësohet me reciprocitet, prej 1 prillit, por po hiqet kryeministri. Unë tarifën e kam heq për lëndën e parë, që importohet nga Serbia, e që ju nevojitet edhe prodhuesve tonë. Ka që është kjo punë. Por, ajo që ka unë besoj, është që juve ju ka ngelur merak ta hishni ju tarifën. Si që bët me demarkacion. Ju e merë një bajrakun e në fund e lëshoni për karrik. E unë se poja ashtu. Demarkacioni, demarkacioni, qakori, zhlebi, zhlebi, qakori, demarkacioni. Top, më ka rritë kryeministrit, e lëshut bajra. E ju keni dashur që ta përsërisni këtë. Tarifa, tarifa, toksa, tarifa, që të vinin qeveri e talëshoni. Po ju, kjo su bë, e kjo emocion sot, është që t'hiqit kryeministri, jo tarifa.